Kusha është më i modës, më elegant. Ok, që ka shumë i bukur. E kanë veshur si vit? Jo, pra. Në këtë vit, në këtë situatë që jemi, jam e sigurt që gjithë do zbresim me këngë në tokë dhe do ndërrojmë një çik më pak se që janë mësuar të ndërrojnë në kushte të tjera për shkak të gjithë kësaj gjëje. Edhe duhet karbete. I dashuri im është jashtë vendit, po ashtu edhe motra ime. Kështu që pa këto njerëz, pa të dashurin por edhe pa motrën, është e pamundur që të caktojmë një datë. Megjithatë, për të mos hequr dorë dhe për të mos e lënë veten të bie në atë mërzin që pandemia do më shkatroj festën, unë jam këtu për të zgjedhur fustanin. Mi dhe goxat bukra që themi sa bukra që kanë që jetë.